Për vitin e ardhshëm mësimor, shkolla e mesme profesionale Thoma Papapano do të ofrojë edhe degën më të re që është hoteleri turizëm, duke e çuar në 5 numrin e degëve mes të cilave të rinjt mund të zgjedhin për të marrë një zanat. Kjo u arrit pas kërkesave të shumta të biznesit në rajonin Jugor, por edhe mbështetjes së qeverisë shqiptare. Oferta që kjo shkollë ofron, përveç drejtimit mësimor hoteleri turizëm, vazhdojnë të jetë 4 drejtimet mësimore. Drejtimi mësimor, teknologji informacioni dhe komunikimi, drejtimi mësimor shërbime në mjete transporti, drejtimi mësimor elektroteknik dhe drejtimi mësimor termohidraulik. Drejtoresha e shkollës, Renata Puleri, shpjegon arsyet pse është e rëndësishme marja një zanati përmes studimit të një shkolle profesionale. Nxënësit që mbarojnë arsimin profesional dhe e fillojnë këtë vit, janë do t'jenë pjesë e maturës profesionale. Pra në fund të vitit të tretë, ata do të diplomohen me certifikatën e maturës profesionale. Këta nxënës që vazhdojnë shkollën profesionale, janë pjesë e pandar e tregut të punës në përmjet zhvillimit të praktikave në biznes gjatë viteve që janë në shkollë dhe pas përfundimit të shkollës, pa tjetër që ardhme e tyre është e sigurt. Regjistrimet në shkollën profesionale Thoma Papapano ka nisur në 8 korik dhe do të vijojnë deri në fillimin e vitit të ri shkollor.